Aksionet e fundit SPAK për të goditur pastrimin e parave të narkotrafikut kanë qenë mjaft domethënëse. Çfarë detaje të reja kemi nga të dyja goditjet? U bën 2 goditje. Kush nis? Ose është lodhur pak, Klodi ti nis. Tani para. Janë të njohura botërisht fakte që prokuroria e posaçme bëri 2 goditje të 2 grupimeve kriminale, një grupim që kishte të bënte me pastrimin e parave, trafikun e drogës, por edhe tjetërsimin e pronave që lidhet me Zvërnecin, dhe bëhet fjalë për grupin e drejtuar nga Artur Shehu dhe po ashtu 2 degëzime që kishin të bënin me trafikun e drogës, të drejtuar konkretisht nga Luciano Koçeku ose Artur Koçeku dhe Alfredo Hamzaj, dhe në kuadër të këtij aksioni u sekuestruan pasuri në thuajse gjysmë miliardi euro. Dhe për herë të parë pati një sekuestrim masiv të resorteve, blokim të leve të ndërtimit, por edhe të vilave luksoze apo kullave të larta në Tiranë, të cilat nga hetimet rezultonte se ishin ndërtuar me parat e trafikut të drogës. Ndërkohë që grupimi i dytë kishte të bënte pikërisht me atë që njihet si perandoria e drogës së Shpëtim Aliut, i cili njihet dhe me emrin Salvador Aliu. Shpëtim Aliu nuk është se ishte një personazh shumë i njohur për autoritetet shqiptare dhe për median, për shkak se pjesën më të madhe të kohës kishte operuar në Ekuador dhe në vendet e Amerikës Latine, por nga hetimet e SPAK rezulton se ai furnizonte me drogë të paktën, me kokainë, të paktën 4 grupime shqipforce të drejtuar nga Dritan Gjika, Eldi Dizdari, Armando Pacani dhe Sokol Bibaj, dhe gjithashtu dhe një grupim tjetër që drejtohej nga Jetmir Pepaj dhe vllai i tij Alex Pepaj. Edhe në këtë rast, prokuroria e posaçme sekuestroi pasuri në vlerën e 150 milionë eurove që ishin kryesisht ndërtime në jug të vendit apo në zonën e Gjirit të Lalzit. Tani problemi është që po të shikosh dosjen hetimore, mendoj që ajo çfarë SPAK ka sekuestruar është vetëm maja e icebergut, sepse në rastin e organizatës së drejtuar nga Shpëtim Aliu, rezulton për shembull në një nga komunikime që Eldi Dizdari, i cili bashkëpunonte ngushtë me këtë organizatë kriminale dhe furnizohej me kokainë, në vetëm 3 javë i ka transferuar 8 milion euro Shpëtim Aliut në Ekuador. Ndërkohë që flitet sipas dosjes hetimore që ai ishte i gatshëm të kalonte dhe të nxirrte nga portet e Europës, kryesisht në Anvers dhe në Rotterdam, pra në Belgjik dhe në Holand, deri në 10 ton kokainë. Pra vetëm për sasit e sekuestruara deri më tani, që janë 5 sasi në total, pra 5 ngarkesa, prokuroria e posaçme pretendon që organizata e drejtuar nga Shpëtim Aliu ka pastruar 30 milion euro. Dhe kjo shumë parash bëhet fjalë vetëm për në më pak se 2 vite, që është periudha ku ata kanë komunikuar dhe që ka të dhëna sipas hetuesve për paratë e pastruara. Ndërkohë që nuk ka asnjë të dhënë dhe kjo mbetet sfidë për autoritetet për pasuri të tjera që mund të jenë brenda apo jashtë vendit, apo mund të jenë të investuara në kriptomoneda. Për shembull, sa i përket pasurive të Armando Pacani, që është konsideruar një ndër lojtarët më të rëndësishëm të narkotrafikut, prokuroria e posaçme deri më tani nuk ka rezultate konkrete, sepse aktiviteti i tij ka qenë kryesisht jashtë vendit. Çështja është, a ka pasuri Armando Pacani të fshehura në Shqipëri në emër të personave të tjerë? Deri tani nuk kemi një përgjigje nga ana e SPAK. Së dyti, a ka investuar ai në ndërtim apo në forma të tjera në turizëm sa i përket Shqipërisë? Mbaj mend që disa vite më parë ai kishte të regjistruar një kompani në Sarandë, të cilën në pamje të pare kishte pa aktivitet, por ne nuk dimë ende, dhe kjo mbetet sfidë për autoritetet, për të parë nëse ky personazh ka pastruar ose jo para në Shqipëri. Eldi Dizdari rezulton të ketë disa pasuri të papërfillshme në raport me aktivitetin që kishte, sepse po të shikosh dosjen hetimore, sikur se thash, ai vetëm në një periudhë të shkurtër prej 3 javësh i ka dërguar Salvador ose Shpëtim Aliut 8 milion euro. Llogaritë se sa para ka fituar ai nga trafiku i drogës, ndërkohë që pasuritë të cilat janë sekuestruar në emër të tij, po të shikosh dosjen hetimore, janë shumë të pakta. Ndërkohë sa i përket Dritan Gjikës, thuaj nuk ka asnjë pasuri të sekuestruar brenda vendit. Çka do thotë që pyetja që mbetet sot është, a ka pasuri të tjera që po jetohen nga SPAK? Në fakt, po të shikosh me kujdes hetimin e prokurorisë posaçme, thotë që është duke vijuar hetimi sa i përket pastrimit të parave. Por ama këto 2 dosje edhe në rastin e Artur Shehut, të Luciano Koçekut apo të Alfredo Hamzajt, patjetër që ka pasur sekuestrim vlera më të larta, sepse bëhet fjalë edhe për
kalimin e një shume të madhe parash për 128,4 milion euro që lidheshin me transfertën për pronat në Zvërnec, por nga ana tjetër, mendohej që ka shumë kulla të tjera ku ato kanë investuar dhe shumë biznese tjera ku ato kanë investuar, çka do thot tani janë persona të bashkëlidhur të cilët janë përdorur në vetë të tretë në komunikimet e tyre, që janë nështruar kontroleve dhe është duke u parë nëse kanë kapacitetin e duhur financiar për të zotruar pasuri që ato zotrojnë aktualisht. Për shembull, në momentin që Luciano Koçeku ka komunikuar me Alfredo Hamzain apo me Ilir Shtufin për çështje të caktuara dhe që kanë të bëjnë me transfertat e parave, prokuroria e posaçme aktualisht është duke parë nëse realisht emrat e tretë të biseduar mes tyre kanë ose jo pasuri të justifikuara. Kështu që kjo pjesa e pastrimit të parave, zoti Rakipi, është një çështje e cila në thelb është sfidë për autoritetet, sepse shumë para të trafikut të drogës qarkullojnë në kriptomoneda, gjë që është e pamundur për autoritetet shqiptare për t'i hetuar. Së dyti, nuk ka një hetim të paktën deri më tani, përveç se një rasti të Elbasanit që është hetuar jashtë vendit, nuk ka një hetim që pasuritë të narkotrafikantëve shqiptar të jenë sekuestruar në vendet e Bashkimit Evropian. Për shembull, po të shikosh, në Firenze janë disa grupime kriminale që kanë investuar në miliona euro, po ashtu kanë investuar në Milano apo në Britaninë e Madhe, që janë parat të investuara nga trafiku i kokainës. Për shembull, grupimi i Sokol Bibës, aktivitetin kryesor e kishte në Mbretërinë e Bashkuar, dhe deri më tani nuk ka një bashkëpunim mes autoriteteve që të kërkohen nga autoritetet shqiptare pasuri të cilët mund të jetë vënë nga trafikantët shqiptar. Ama nga ana tjetër, autoritetet e huaja, si belge, të Mbretërisë së Bashkuar apo dhe holandeze dhe suedeze, mos gabojmë në një rast, kanë kërkuar ndihmë të ndërsjellë juridike për sekuestrimin e pasurive për atë aktivitet kriminal që mendohet dhe dyshohet që është kryer brenda vendit të tyre. Kështu që historia e pastrimit të parave është një histori që do shumë kohë, do shumë bashkëpunim me autoritetet e huaja, dhe ne kemi parë vetëm majën e icebergut. Por ama këto dy dosje na kanë treguar atë që ne kemi thënë prej kohësh. Lidhja mes parat e trafikut të drogës janë investuar në kulla të larta dhe që patjetër më pas është përdorur lidhja mes krimit, politikës, biznesit e tjera me radhë. Dhe këto dy dosje e kanë dëshmuar zyrtarisht të gjë që në fakt thuhej nga ana e gazetarëve, por nuk gjente bazë në anë dokumentare apo në dokumenta zyrtare. Dhe kjo tregon më së miri që vitet e fundit të gjitha pjesa dërmuese parave që vinin nga trafiku i kokainës janë investuar kryesisht në kulla të larta, në rezorte luksoze, në blerje pronash, në tjetërsime tjera me radhë, dhe dyshoj shumë, mbetet për ta hetuar prokuroria, janë investuar miliona edhe sa i përket shitblerjes së votës. Sepse ne kemi patur vetëm dy raste, 339 dhe 184, që ka qenë hetim tërësisht shqiptar, që ka të bëjë Durrësi dhe Dibra. Jo vetëm tërësisht shqiptar, Gjermani ishte pak. Ishte tërësisht shqiptar në kuptimin e komunikimeve, pra nuk ishte aplikacione të koduar e tjera me radhë, po në rastin konkret, duke qenë se ka platforma të cilat kanë ekzistuar edhe gjatë kohës para zgjedhjeve parlamentare të 2021-shit, ndoshta kjo mund të ndihmojë prokurorinë për të patur edhe një rast të financimit të zgjedhjeve, pra të financimit me para të pista të fushatave zgjedhore, dhe kjo në fakt do të provonte edhe atë cilën shumë gazetare kanë thënë, por zyrtarisht nuk është provuar që parat e trafikut të drogës të jenë investuar në çështjet e fushatave zgjedhore. Edhe pse, në fakt po të shikosh të dhënat, mënyrën se si operohet në zgjedhje, eksponentët që përfshihen apo grupime që interferojnë, të lënë të kuptosh dhe të ngrenë dyshime të arsyeshme që kjo ka ndodhur. Megjithatë, duhet një dosje e kopsitur e prokurorisë që kjo më pas të thuhet zyrtarisht dhe të përmendet edhe në raporte dhe që mund të shërbejë më pas për ndryshime ligjore apo forma tjera. Së pari unë mendoj që s'pa ka një mangësi sa i përket hetimit proaktiv. Do thot që nga 2021 që operonin këto dy grupime kriminale dhe që në këndvështrimin tim kanë vjuar dhe më pas, ne nuk kemi më pasuri të cilat janë hetuar apo nuk kemi asnjë të dhënë për aktivitetin e tyre. Një, çfarë do thotë hetim proaktiv? Të gjithë njerëzit e tyre të bashkëlidhur, të dyshuar e tjerë me radhë, mund të ishin vëzhguar, mund të ishin përgjuar, mund të ishin parë flukset e parave, ndërtime që po kryeshin e tjera me radhë. Kjo është një pikpyetje dhe një mangësi që duhet besoj të rregullohet ose të ketë bashkëpunim. E dyta ka të bëjë pikërisht me ato qytetarët të cilët kanë blerë tek këto prona. Jo të gjithë qytetarët kanë blerë mes Tiranës në 2, 3 apo 4 kulla, sa ato nuk janë për qytetarët e thjesht, janë për të ngjashmit e tyre. Por ka në zona periferike pasuritë sekuestruara, ku njerëzit kanë hedhur, pra një qytetar, një çift bashkëshortësh kanë hedhur gjithë mundin e jetës tyre.
dhe ndërkohë papritma se kanë pasurinë sekuestruar. Sigurisht ajo mund t'ju kthehet në përfundim procesi gjyqësor e tjera me radhë, por kjo krijon një lloj problematike, një lloj pasigurie, një lloj destabiliteti në familjet shqiptare. Dhe në këtë aspekt, mendoj që SPAK duhet të jetë pak më i kujdesshëm dhe kam parë për shembull ditët e fundit që shumë avokat kanë vajtur me kontrata porosie, me kontrata të shitblerjes së pronës, duke pretenduar që klientët e tyre i kanë pasur pasuritë e ligjshme. Patjetër që goditja kundër parave të trafikut të drogës duhet jetë frontale dhe këtu nuk ka asnjë diskutim sepse ata cënojnë absolutisht sigurinë këtu në vend, krijojnë problematika të ndryshme tjera me radhë, patjetër që në një farë mënyrë të humbur janë qytetarë shqiptarë se parat e drogës kanë rritur çmimet e tjera, por në këtë pikë, në momentin që bëhet sekuestrime, duhet të ketë shumë kujdes për mos shënimin e interesave të personave të tretë pa lidhur me narkotrafikun.